Rikthehemi flasim pak për saminin e tretë diasporës, po flisja me Marcelin pak para fillimit të transmetimit pjesës dytë, po kujtonim kur janë bërë samitet i parë në 2019-ën, 2020-ën, shkur 2020-ës, vetëm një muaj para bllokimit global për shkak të pandemisë, më pas tjetër është mbajtur online po ashtu për shkak të pandemisë, dhe ndërkohë i treti ishte thuajse i vërtetë në kuptimin edhe të organizimit dhe të spektaklit që afroi dhe duhet të thënë e vërtet ky është një moment shumë i mirë për Shqipërinë në radh të parë dhe në radh të dytë por pasoi edhe për shqiptarët. Megjithatë, mua më duket këto samitet e diasporës po ti shaho për shkakun vendituaj them ok, kur unë marr ftesën jam në Gjermani, punoj jam atje sepse në Shqipëri nuk punova dot sepse kushtet nuk ishin të mira etj. I kemi diskutuar një herë në programet e mëparshme dhe bevez vjen një tjetër që thot hajde thot ktheu prap sërish. Dhe nuk e di pse ju i përgjigjeni, sepse natyra njerëzore do të thoshte jo, unë nuk kam pse të vi në një vend i cili nuk më ofroi mundësitë, megjithëse ishte vendi im. Dhe nuk dua të prish këtë temë jetën time të re që un kam ngritur këtu në Gjermani në rastin tuaj. E megjithatë ju vini sërish, pse? Atëherë Sokol, ka disa arsye. Samiti i parë është zhvilluar në kuadrin e mikëve shqiptar në diasporë, ka filluar në një rreth të ngushtë profesionistësh. I zgjeroi tek përfshirjen e vet në samitin e dytë, i cili u zhvillua në mënyrë online, dhe këtë rast sigurisht ishte një samit i cili premtonte shumë, premtonte një pjesëmarrje shumë të madhe nga të gjithë diaspora, e shtrirë në të gjithë botën, për shkak edhe të faktit që ne për fatë mirë nuk jetojmë në kohën e pandemisë ose në kohën e luftës. Dhe ishte një rast shumë i mirë për të njohur nga afër të gjithë ata të cilët ne, sikurse e përmendi dhe kolegu, ndoshta edhe gjatë kohëve të pandemisë, si kemi ndjekur mjekët e tjerë që kanë qenë jo vetëm në Gjermani, por në të gjithë shtetet e tjera europiane ose edhe në Amerikë, për të patur mundësinë për t'i takuar ata personalisht. Kjo ka qenë një nga motivacionet e mia madhore për të qenë pjesë e këtij samiti. Sigurisht që ftesa të tilla lidhen pastaj edhe me arsye personale për të takuar prindrit ose të afërm që ne kemi në vendet tona të origjinës. Por ajo që ti e theksove dhe me shumë të drejtë është fakti që ftesa të tilla për më tepër kur ne që kemi qënë edhe aktiv nga jashtë edhe kemi ndarë edhe mendimet tona se cilat janë për shumë plagët e sistemi shëndetësor në Shqipëri, marim ftesën për të qënë thjesht dëgjues në panelet profesioniste. Pra, do thotë që spektakli ka qënë vërtet shumë i madhë dhe shumë i bukur, një fest shumë e madhe të shqiptarisë edhe komunitetit shqiptar, por vend për të dhënë mendimet tona, sugjerimet tona se si mund të përmirësohet në këtë rastin tim sistemi shëndetësor, nuk ju la vend në këtë samit. Edhe ndoshta me të drejtë, sepse në momentin që ne festojmë, nuk duam që të mbajmë gjithmonë mendimet ose mendjen te gjërat që nuk ecin mirë, po do ta mendoja, po kjo ishte një fest. Jo samit. Kjo ishte një fest. Kjo ishte një fest. U mendoja ose më saktë mendova, tani iku krye, që kishte edhe tryeza paralele ku i pari kishte panele, tematik i parë, pra kishte i parë. Ka pasur panele dhe në këtë rast u zhvilluan panelet, por panelet kanë qenë një drejtimore, pra nuk kanë qenë panele të cilët të ftonin për të. Pra disa njerëz që flisnin dhe ju keshin të ftuar vetëm të dëgjuar për të dëgjuar. Dhe ndoshta me të drejtë, sepse thash duke qenë se ka patur pjesëmarrës nga e gjithë bota, ndoshta është mirë që njerëzve që ndoshta vinë prej një kohë të gjatë në Shqipëri, të paraqitet vetëm anët pozitive të zhvillimit të Shqipërisë, por mua personalisht më mungoi pak pjesa e dialogut, pjesa e shkëmbimit të mendimeve objektive, edhe të sugjerimeve se si ne mundet që në samitin e radhës të themi që kemi marrë disa objektiva për të realizuar, kemi 12 muaj kohë dhe të mendojmë që në fushat të caktuara të jetës shqiptare kemi arritur këtë dhe këtë përparim, jo vetëm në fushën e mjekësisë, por kudo. Pra, ajo që mua më mungon në këto lloj takimet është që ne si forcë kreative e diasporës që shfaqim edhe angazhimin për të qenë pjesë, jo vetëm fizikisht, por edhe përmes lidhjeve tona online, të na dëgjohet zëri, sepse ne vim dhe japim mendimin tonë për të mirën e këtij vendi. Ne unë për personalisht nuk jam pjesë asnjë force politike, nuk paguhem nga asnjë forcë politike, dhe nëse mendoj që diçka këtu mund të jetë ndryshe, ose mund të bëhet ndryshe, duke patur parasysh eksperiencën time ditë veçare në Gjermani, atëherë mendova se do të ishte momenti i duhur që ne të bëhemi pjesë
e bashkëbendimit, ose të marim edhe në pjesë në vendimarrje. Paktën të dëgjohemi dhe të artohen disa qëllime të vogla, të cilat ne edhe përmes fakti që nuk kemi për ditë në Shqipëri, mund të ndjekim edhe në vendet tona ku jetojmë dhe ku punojmë dhe të japim kontributin tonë, pra që të themi në samitin e 4 të diasporës, morën këto vendime dhe janë arritur këto gjëra. Pra kjo pjesa praktike, sepse unë jam edhe kirurg dhe mua më intereson të kem diçka shumë konkrete dhe praktike në dorë. Po nuk kam mjeke përgjithshme, kështu që kjo pjesa praktike, pjesa që vërtet preket dhe që mund ta çojë vendin përpara, për mua mungoi në këtë samit. Atë një thamë, një spektakl organizuar mirë nga qeveria, sigurisht me krye regjizorin në krye, por ideja është në fund fare, mentor, pas 32-33 vjetësh temi emigracionit shqiptarve. Të ri. Emigracionit shqiptarve. Do në kuse shqiptarët ka që popull tradicionalisht emigrant, por komunizmi ndë preo. Gjithë Balkani emigrant, dhëtë arsyet në vetëm për të zbuluar. Por unë një nga arsyet që mendoj unë, pse vazhdojnë emigracionin, pse njerëzit ikin për kërkuar kushte më të mira se sa i ofron Shqipëria, dhe kthehen me shpresën që Shqipëria ka ndryshuar vëmendjen ndaj tyre. Ja ku ke rastin, kam përshtypjen këto po thot dhe Marcela, sepse këtu gjithçka reduktohet në atë debatin shterp e drejta e votës, e drejta jo votës, që për mua është thjesht një hipokrizi e partive politike shqiptare. Nuk mendoj që këtë paktën kjo shtres aktuale politikanësh, majtas, në qëndrë, djatas, do t'ja lejojnë emigrantve që të votojnë për ndethje, sepse kanë frikë nga votat e tyre, sepse një janë votat ndershme, dy janë votat që nuk i blendot, pra nuk i manipulon dot. Në qofë se numrojnë mirë. Në qofë se numrojnë mirë dhe treta, këtu pasaj dalin pjesa organizative që shërbën shme jona, që akoma nuk kemi të organizimi perfekt dhe ndershme, totalisht ndershme i zjedive. Por fakti që mungon, mua kjo më shesonë, sepse dhe ti keshën e migrant, dhe edhe unë kam pasur fazën time. Po thuaj se 90% shqiptarve kanë kaluar, pak të ndërit e mosha jonë, e kanë kaluar një fazë migratore diku, disa muaj, disa vjetë. Dhe, letemi, gjithmonë kërë jemi këthyre, kemi pasur diçka më shumë për t'i dhënë Shqipërisë. Jo sepse Shqipëri, jo me arogancë, po t'jeshtë sepse nuk e kemi gjetur këtu, e kemi marë për andje, duham ta këthejmë këtu, duham që këtë modernizohet, dhe ndeshim gjithmonë me refuzimin, me indiferencen, me izolimin. Dhe kjo spektakli, shumë spektakli bukur, po ja ku e thotë Marcela, në kontent, në përmbajtje, s'pati asgjë. Po, si që në vim të atyre arsyetimet të më pashme, rritja e prestigjit ndërkombëtar të Shqipërisë, përmirësimi i imazhit të saj, që duket edhe me rritjen e turizmit, apo jo, gjitha këto si tush e kthejmë vëmendjen atyre që kanë ikur tek vendi tyre, edhe nga një lidhje e me karakter emocional, me karakter kontributiv, apo jo shtohen lidhje. Dhe unë me vërtet shoh si diçka entuziazmuese ardhen i numrit aq të madh njerëz që qoftë për të marrë pjesë në atë festë. Njerëzit kanë hallet e tyre, kanë jetën e tyre. Perfekte. Momenti ishte ai i duri për të festuar. Pa duhet të ketë diçka më shumë se kaq. Mungon momenti organizativ që në fakt duhet të jetë me dy kahje. Dhe më thënë, edhe i vetë të ikurve, pra i diasporës, po edhe i Shqipërisë sësi ta integroj kontributin intelektual të ikurve. Po edhe i vetë diasporës, sepse në disa aspekte... Që duhet të bëjë diasporën? Ja, po fokusohem të diaspora jo në me. Ja, e bëri, po klasin për shumë diaspora profesioniste, që punon njartë edhe kontributin e vetë që të shetat ju nga i televizionin vogë, dhe ta e më i madhi, me eksperiencën duke e ndarë, eksperiencën dhe know-how-në e atjeshëm në kohë reale, në kohë krize globale. Qa duhet më... Po flasim për... Kanë një shoqat mjekësh të shqiptarë, dhe infirmierëve shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në Gjermani. Ne kemi arritur madje me...